Të gjithë në living. E, jo, më po ban jashtë. Hajde. A tu bo loj. O Seno, hajde mo, hajde se vllai i madh. Po shua se më thirrin Brikena. Thjesht dua të them që jam duke u kënaqur shumë me juve. Kam kaluar shumë mirë. Po kaloj shumë mirë. Krijova aty për aty situatën e që i mblodha të gjithë në living. Faleminderit që erdhët kur unë ju kërkova. Jam në kontroll dhe i kam në vëzhgim të gjithë. A di sa lojë e bukur? Produksioni thot living, produksion. Prandaj erdhe ti dhe ule aty. Produksion gjithë, do Se s'të pëlqeu. Disa banorë dyshun që unë e kam bërë lojën bashkë me Kristin, po unë s'kam pas punë me Kristin. A është tutore e Kristit. Jo, mua. Thjesht po tregon që është tradhtare vegël e Kristit. Seno do me thonë, deri sot ka harxhu bateri kot edhe kaq. Seno, duhet një litar 2 metër. Unë e dilli, se po e punë, si po e? Litar, ë? Ka për të fik shpejt. Shumë acarus, i pëlqen vetja, për mua është shumë kot. Kot si them skuth aty më. Po mendoj që jam më i drejti këtu. Po jap kështu, në dorë çdo gjë. Dhe këta thjesht varin dhe ndërtojnë kështjella në rër kot. Me rërën edhe ujin edhe lopatën që i dhe ti. Po, s'jam dele, po, unë shumë s'jam dele, jam dele e zezë, s'kam lidhje me këta, delet e bardha. E se unë së për ty, edhe së ta kuptosh. Ti mund të flasësh çfarë të duash vëlla, nuk më tremb fare më. Me i gjerë, me ta thonë të hallit tuq. Ti mund të Me i thuash çfarë gjerë. të duash vëlla. Mendonte dhe do më ndrit të leqet. Më ndrit të bajatet. Shokun e ti në Shkodër është për dërdëllet se marrin më. Ti je si gjyna më burr. Po ti Ti mund shef si gjyna. gjynaf unë? Po nuk shef si rival. Unë gjynaf. Nuk diti ta bante, eskaloj. Pse i kemi dhënë shumë zë për të gjënë që bërë, pa të dashje. Ky, se ky ishte më i mbaruari. I mblodha të gjithë rresht për një shkof të mbarë.